Kryetari Partisë Republikane në Serbi Nikola Sandulovic ndodhet në paraburgim, kështu ka konfirmuar Prokuroria e Nishit për El. Si shtuhet në përgjigjen e nënshkruar nga Kryeprokuroria Borica Mitic, ai dyshohet se ka kryer veprën penale të nxitjes së urrejtjes dhe intolerancës kombëtare, racore dhe fetare. Ky është konfirmimi par zyrtar i masave të marra nga autoritetet në Serbi pas spekulimeve që pasuan emrin e Sandulovicit në ditët e para të vitit 2024 si një person me biografi kontraverse, ku përfshihet dhe plagosja e tij nga shpërthimi një makine 13 vite më parë dhe arrestimi për përhapje paniku në vitin 2020 gjatë pandemisë. Në Serbi, komentet negative vërshonin gjithashtu portalet tabloide në lidhje me postimin që Sandulovic bëri në rrjetin social X, teksa përmes një video ai shihet duke vizituar kompleksin Adem Jasharin Prekaz, ndërsa vendos një kuror në monumenti që më përkujton ngjarjet e 5, 6 dhe 7 marsit të vitit 1998, kur forcat serbe vran mbi 50 antar të familjes Adem Jasharit, një nga themeluesit e ish ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Lidhur me pasojat e sjelljes destruktive të Serbisë ndaj Kosovës, ka komentuar njohësi marrëdhënieve ndërkombëtare Amir Shabani, i cili deklaroi se presidenti Vučić është Putini i Ballkanit dhe se ai frymëzohet nga idetë e Miloševićit. Sipas tij, destabilizimi në të rajonin e Ballkanit Perëndimor përgjatë historisë, burimin e ka nga Serbia. Regjimi Vučić ka kryer sulm terrorist në Kosovë, ka destabilizuar Bosnjën e Hercegovinën dhe Malin e Zi, ka bërë aleancë me regjimin e Putinit, ka manipuluar zgjedhjet, ka sulmuar opozitën dhe tani ka dhunuar politikanin Nikola Sandulovic për shkakun se ai vendosi lule mbi varrit e Jasharajve. Regjimi Aleksandar Vučić ka nxitur dhe frymzuar urrejtje kombëtare ndaj shqiptarëve, kroatëve, bosnjakëve dhe malazezëve. Ai eliminon çdo që dëshiron të punojë për pajtimin me Kosovën dhe me shqiptarët dhe i paraqitet Perëndimit si vetmi faktor paqe në rajon, ka theksuar analisti i njohur duke shtuar. Vučić ka 12 vite që gënjen Perëndimin, ndërsa në të njëjtën kohë ai mbetet faktori kryesor i mbjelljes së urrejtjes dhe shkaktari kryesor i destabilitetit në interesin krejtësisht i qartë të Vladimir Putinit. Kreu i Këshillit të Kuvendit të Serbisë për Kosovën Milovan Drequn ka deklaruar se populli serb në Kosovë shqetësohet se Prishtina zyrtare po planifikon vendosjen e shërbimit ushtarak të obligueshëm, që ishte planifikuar për në vitin 2028, por që u përshpejtua dhe se vizita e ministrit i jashtëm të Britanisë së Madhe në Prishtinë ka për qëllim të ndihmojë Kosovën në planin ushtarak. Drequn tha gjithashtu se Londra po përpiqet që të demonstrojë praninë e saj në rajon përmes mbështetjes Kosovës. Ata nuk duan të jenë lojtar periferik geopolitik dhe Britania ka aktivitete intensive në rajon, theksoi Drequn. Sipas tij, me vizitën e parë si ministri i jashtëm, Cameron dëshiron të tregojë se Britania qëndron fuqishëm prapa pavarësisë Kosovës dhe vazhdon të ofrojë mbështetje, por ai shprehu dyshimin nëse Britania me potencialet e saj mund të sigurojë njohje të reja për Kosovën.